Të dielën më 3 maj zhvillohen ndeshjet e fundit të kampionatit të kategorisë së parë në futboll, duke mbyllur zyrtarisht sezonin me javën e 33. Të gjitha skuadrat do të zbresin në fushë në një moment vendimtar ku do të përcaktohen verdiktet përfundimtare të renditjes. Skuadra e klubit të futbollit Burreli do të luajë në transfert përballa Polonisë së Fierit në një ndeshje me objektiva të ndryshme për të dy ekipet. Burreli e ka siguruar mbijetesën dhe synon ta mbyllë sezonin me një rezultat pozitiv, ndërsa vendasit do të luftojnë për mbijetesë deri në fund. Apolonia ndodhet në vendin e fundit të renditjes dhe rrezikon rënien direkte në kategorinë e dytë, çka e bën këtë përballje jetike për fatet e saj. Ndërkohë Burreli hyn në këtë sfidë më i qetë në aspektin e objektivave, por me synimin për të marrë fitoren e fundit të sezonit. Java e fundit përcakton gjithashtu ekipet që do të vijojnë garën në fazën play-off dhe play-out. Skuadrat e renditura në vendet 3, 4, 5 dhe të 6 do të luftojnë për një vend në play-off që u jep mundësinë për të përballur me ekipin e vendit të 3 nga fundi i Superligës. Në fund të tabelës, dy ekipet e vendeve 11 dhe 12 do të bien direkt në kategorinë e dytë, ndërsa skuadrat e vendeve 9 dhe 10 do të luajnë në play-out për mbijetesë. Ndeshjet e kësaj jave janë Korabi Iliria, Kuksi Besa, Lushnja Kastrioti, Apolonia Burreli dhe luftëtari Pogradeci.